General, maleve pa buke, pa ujë, ne do pim vetëm gjak turku, gjak maqedonasi, arbri apo shqiptari. Këto vargje këndojnë forca speciale greke lok, të cilët teksa stërviten këndojnë marshe ushtarake, ndër të tjera dhe anti-shqiptare. Video qarkullon në YouTube për 15 korrikull dhe tashmë po bën gjirën e botës duke marrë rreth 80.000 klikime. Video e forcave speciale greke është komentuar më së pari nga vetë mediat greke, të cilët thonë se vatra neonaziste që nxiti urrëtitjen ndaj fqinjeve janë krijuar në rradhët e forcave ushtarake. Mediat greke vënë theksin se ajo që mbizotëron më së shumti është urrëtitja fetare. Në videon e forcave speciale greke dëgjohet ushtar teksa thonë: Por ofendime dhe sharje lëshojnë edhe ndaj Turqisë. Në fakt një video tillë me thirrje anti-shqiptare nuk është hera e parë që bëhet publik. Edhe në vitin 2010 në festën kombëtare të Greqisë, në radhët e ushtarëve u kundua marshe anti-shqiptare.